Muaj gusht ka shënuar një rritje të ndjeshme të të ardhurave në buxhetin e shtetit, duke dëshmuar te kalimin e krizës që solli pandemia. Sipas të dhënave nga Ministria e Financave, të ardhurat në buxhet gjatë muajit gusht arritën në 324 miliard lek, me një rritje dyshifrore krahasuar me të njëjtën periudhë të 2020-s, viti i cili konsiderohet më i keqi në aspektin ekonomik. Ndikim kryesor dhan të ardhurat nga tatimi mbi vlerën e shtuar, akcizat, taksa doganore, tatimi mbi të ardhurat personale e të tjerë. Referuar të dhënave nga doganat, shtimi të ardhurave ka ardhur si pasoj e rritjes së sasisë së importeve, por një tjetër faktor është edhe shtrëngtimi i çmimeve për pothuajse të gjitha mallrat e importit. Sa i përket shpenzimeve, ato arritën në 355 miliard lek, me një realizim prej 95%, ku fokusi kryesor ka qenë në disa vepra infrastrukturore si Unaza e Tiranës, rruga Kardhiç-Delvin, por edhe blerjet e vaksinës anti-Covid. Në këto kushte, referuar të dhënave të ministrisë, niveli i deficitit buxhetor arriti në 31 miliard lek, ose 22 miliard më pak se e njëta periudhë një viti më parë.